Duhani, originën e ka nga gjethet e nikotianas, një bim nga familja e të ashtu quajturve nightshades, apo hijet e natës që rriten në Amerikën Veriore dhe Jugore. Në hulumtimin e saj të fundit, Qendra për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve tregoi se vetëm një nga 9 amerikan në moshë të rritur pin duhan. Ndërkohë që sipas të njëjtit studim, përdorimi i cigareve elektronike është rritur gati 6% nga viti i kaluar. Gjetjet paraprake bazohen në përgjigjet e dhëna në kuadër të një studimi që përfshiu më shumë se 27 mijë persona. Në mesin e viteve 1960, 42% e amerikanëve në moshë të rritur ishin duhanpirës, por prej dekadash niveli ka pësuar një rënje graduale. Kjo për shkak të taksave ndaj cigareve, rritjes së çmimit të prodhimit të duhanit dhe kufizimeve të lidhura me duhanpirjen. Duhanpirja konsiderohet si një faktor rreziku për prekjen nga kanceri i mushkërive, sëmundjet e zemrës dhe goditjet në tru. Po kështu prej kohësh ajo është konsideruar si shkaku kryesor i vdekjeve të parandalueshme.